Në por, për ditën e sotme, ku kam knacin, studion të andoj me shkëllqim iftarin, i cili së fundmi ka thyër edhe një rekord, ka hyër në librin e rekordeve Guinness. Për ma shumë detaje, e kemi këtu shkëllqimin, e pyesim se për shfar rekordi po bëhet fjallë. Mirë mëngjezi, shkëllqim, mirë se erdhe. Mirë mëngjezi juve, mirë mëngjezi gjithë ata që për në ndjekin, dhe faleminderit për ftesën. Knaci është të kemi në studio, me qenë se shkëllqimin e njojmë edhe nga kolegjë ABS, se ka qenë studenti kulturës fizike këtu tek ne. Ndërkohë, shkëllqim, për çfar rekordi po bëhet fjallë? Bëhet fjallë për rekordin, i cili është brenda një minuti me një dorë. Është një rekord ju, thëmi, i letë, është një aftë i vështirë. Me dy durë, me nëzipi, bojmë po, më patë e mo. Është një rekord mjafti e vështirë, po me punë, me sakrificë normale dhe u arritë dhe qëllimi, po. Sigurisht, sa ka qenë rekordi kaluar, ki informacione, ose kush e ka mbajtur këtë rekord? Rekordi ka qenë 81 pompa, dhe me thonë branda një minuti për këtë kategori që i po flasim. Emrin nuk ja di personit, po veç e di që është prej Amerikës. Qfar diferencët e këtë këtë rekord? Unë e kam rekordin 84, dhe me thonë 3 më shumë saj. Edhe nëse i shabu prap 82, prap i shakun unë. Sigurisht, rekord mene. A ka qenë synim jote kur ke fillu mu marrë me aktivitete fizike? Para 10 vitev, kur kam fillu, nuk u konë qëllimi ta më një sigurt për thyrje të rekordit. Qëllimi vetëm para 10 vitev u konë për më konë pjestari FSK-jës. Qëllimi vetëm u konë aja, po pas 3 vitev do me thonë që konë fillu, tani qëllimi u konë gjatë pregaditjes që e bëjshë, dhe me thonë, para testëve fizike që jënë konë në FSK, se kom apliku 3 erë, për nuk jënë pranu asë njënën. Edhe masën e ka lindë ideja, masë e pushtrej qatë shumë, edhe shdo dhe të bukohën, pa vazhdimisht, pëse mësë me shfridzu edhe anën tjetër për nëjë rekord ose diçka. Okej, me cilën dorë e ke thyrë rekordin djathën atë majtën? E kom thyrë me dorën e majtë se forcën e kom atë ma dhe kona majtë. A, majtë a këtë qenë kja? Edhe e kom një dalim pak si shumë, se me djathën rralë nërë që i kom shku 55, shumë e kom pas problem, po me të majtën u kom si me bu me dy durë. Wow, sa interesant. Po tanja, po atë nëjë problem, dishka lëndim fizik ose... Po, edhe videon që e kena postu, gjatë kohës që jëmë kënë të e bërë rekordin, për ertë parë dhe me thonë jëmë nalën në 61 ose në 62 nëse nuk gabaj. Në momentin që jëmë nalë, kom pauzu 2-3 sekonda, shko ku i kohës që është 1 minutë, nëse kisha pauzu ma shumë, isha konë humbje për veti. Se nëse ndalësh nuk është që kam e të nalë, dhe me thonë edhe koha që e ki fillu. Edhe momentin që jëmë nalë 61-62, kom pauzu 2-3 sekonda, e kom vrejt lëndimin ka anaj djath, shkoku që ju konë edhe presjoni, pak ma i madhë të kjo pjesa që ka anaj e shtrirë, gjatë kohës. Edhe prej 62 derin 84 që e kom bu rekordin, nuk jom dalë, po momentin që i kom fillu mas 62-ve, krajnë do me thonë nuk është që e kom di më. E kom di që u lëndova, po shkoku që kominati me vetën, qatë që, edhe sa vite jëmë pregadit për kitë rekord, i shefsha dëshmitartë, familjen, me rejthin atë, ta është me dështu, s'kishke kuptim, s'mu isha mi aleju vetës një... Wow, një gjatila. Edhe prej 62 dhejnë 84 krojnë, veç që e kom di që e kom bi step aty që u konë lartësia, do në thënë 30 cm, tjetër sen nuk këm dje prej krajt kërgjë, lëndimin e kom vrej që e kom marë, po shko ku i natit edhe uare u... U realizua i nat pozitiv në këtë rast. Po, është edhe diçka tjetër që ka ndollë gjatë asaj, se momentin që e kom thyrë rekordin 84, u kom tentimi 2 që në e kom provu. Se erën e parë që e kom provu, nuk kom ujtë dhe me thonë me kalur rekordin. Okej. Shko ku që nuk kesh shumë i fokusu, të bu pompa
dola, do me thonë, jashtë kontrolit, nuk e di as pse më ndodhe. Okay. Sërshim ka ndodhe në erë, po momentu, u konë. Edhe momentin që nuk i njej pompa, ca jëmë të i bo. Nuk e din sa ku jam. Nuk e kam forcën që do të me pas, nuk e kam maksimumin tem. Ndryshe i kemi edhe pamjet për diri sa po fletë shkëllqimi. A është ai momenti kur... Po, nuk e di tash të cila pjesë jam këto, veç të 62 kur kom rri jam ndalë. Okej. Po më duket kjo ku ka në fund. Okej, kjo fillimi diku i videos, siç po shihet. Kanë qenë të pranishëm dikush nga... Po, kanë qenë dëshë... Jo. Jo, bu përmes... Si ndodhë kjo? Kjo bëhet përmes aplikimeve, është në tri forma. Këtë aplikimin që e kom bëhen është mënyra e tretë që zgjat procedura ku pak ma e gjatë. Okay. Se normal është edhe në certifikacion e rekordin e kom bëhen me 11 qëshor. Okay. Video dhe me thonë u realizu me 11 qëshor. U njës aplikimi, po u dosh me prit përgjigjën 3 mujtë dhe në 3 mujtë e gjysë. Wow, wow, wow. Dëshmitarët kanë qenë atë, familja, rreth i ngushtë. Edhe okay. Erën e parë, dështova, se momentin që e përfundova, nuk dha as duar trokitje, as kur gjoja dhe thash, çka ndodhi? E vrejte, a, që diçka s'është në rregull. Po nuk e disha sa i kombo. Ma bërë në 80. Edhe, paka shumë e kom vrejt edhe në tentimin e parë krahën. Po në tentimin e dy që e kombo, atëherë ma veç u lëndu pjesa e sa interesant shkëllqim të ke pëshu trupin, gjithë trupin pjesën lartë në dorën e majtë, ndërko ka pësu dora e djathë. Ka pësu dora e djathë shkoku që edhe presioni është kana e djathë. Është në lartësi 30 cm, edhe normal edhe pjesa e trupit për menajt statik drejt, presioni shkën ka kje pëzita ma shumë, se sa ka e majta. Okej. Sa kote është dashur për të shtruar, për të atyre këtë rekord? Që 7 vjetë mërëm në stop, jëmë koni fokusumë veç për rekorde, që është regova. Po, gjatë kohës që kom ushtru që 7 vite veç për rekorde, normal, lëndimet janë pjesë e sportit, nuk mund është asë njerë mjë largu, nëse menon për me mëri diçka pak ma që është ekstreme. Po, kom pas lëndime, do lëndimi në konë më atleta, do pak ma fat gjata. Po, ma fat gjata dhe momentin që ndodh një lëndim ma fat gjatë, nuk mund është më konë tani më i fokusum në qatë kategori që ti përdo me bua dhe kur të kthesh mas 6-7 muje që e kalen lëndimin ose 8 muje, tani është probleme. Në përthëm të aman prej dzerës, mja njës, po gotit se kthesh si prej dzerës. Sigurisht të muskoj ta. Prap ti dush me ushtru për me mri ku je konë, mundet me ndodh prap në i lëndim. Për mu që ajo është ma sfiduse edhe ma e knaqme pe kalimi situatet të tila kër e shë vetën me lëndime me dhinta se në të nkuën do me thonë ki nga rkesat moja ki lëndime, ki probleme po mbojnë ma të fort sigurisht qka po më interesant, qka ke fitute që ke hy në librin e rekordo e genis përveç një certifikate një dëshmi jo i shala, kur qatë certifikatën këtë të lashe i paske bo familjarë të rritë? Edhe familjen, edhe vetën pak, po më fund... A është të kushtu shme aplikime, a kërkon diqka? Në kitë mënyrë që është kombone, nuk ka kosta. Okej. Për qatë arsujet dhe shkam pak ma fa gjate, 6.000 dhe inshtat. Jënë dhe mënyra tjera që i bojnë, jënë edhe pak qmimet dhe jënë ma të arsyshme dhe ju shumë të arsyshme, po... Shkoku që vetë financim, veç për krajnë e familjes, rrethit në gushë është njës, nuk këmdosht edhe me... Këmdosht vetë me sakrifiku vetën, me shku në këtë mënyrë. Sikleti maj madhë kënë prej 11 qëshori dheri ditën që e komarë përgjigjën prej teve, se nuk është i sigur të edhe nësi i bënë 90-100 pompa, nuk është i sigur që... Jënë sakta ose ke shku si pas regullave, a? Edhe shkoku jasaj... është shumë ku dyqyshe si kleshme me prit gjithat periull. Po janë njëra tjera që i kryet mbrana dhe dite, dyjave, kitë kjo, po shko ku i mjetëv, ju më konë vetë financem edhe u do është me shku në këtë mënyrë. Po nuk ka lidhje apres 6-7 mujtë, po
e rëndësishme është veç ata me kthy mesazhe pozitive. Sigurisht, për fond, shkëlqim atën tonë me thynë do një rekord tjetër, a ke plan do një kategori tjetër? Po, kam edhe aplikime tjera topra, jëm të pregadit për to, nuk peceki edhe so kam i bo se diçka, po kam e post ashtë vazhdimisht. Masive që... Ja more dorën. Po, tashtë e kam pak nashtë edhe ma të lejtë qëka ku i dëshmive, i regullove që shikan ata. Kjo është veç fillimi. Tashtë tjerat... Mirë shumë herën tjetër kur i thënë rekordet, me orë me një veshje matë përshtachme, për me performu në studio, sot Svengucën për shkëllqimin se nuk ka veshjën e përshtachme për mi bo pompat. Kështë që fajnë dirët shumë që ishe pjesë e emisionet të mëngjezit, unë veç të uroj sukseset më të tjeshme. Faleminderit edhe juve për ftesën, faleminderit gjithë ata që na shikojnë, faleminderit për përkrojnë. Faleminderit shumë. Miq të dashur, tani është koha të ndjekim pak një blok të marketingut, pastaj do të takohemi sërish këtu në studio me pjesën e dytë të emisionit Alarm. Pëlqejeni faqen tonë zyrtare në Facebook. Hey guys, it's Dua Lipa here. Dua Lipa. Hey Prishtinë, Dua këto. Come and love isn't for a radio. Hi, I'm Ritora. A jena shqiptar, a jena shqiptar. Hi Shqipe, si e, si shkove. New York City raised me and I am the Albanian baby. I'm Albanian. Çdo ditë nga hëna në të krah.